Sot shënohet 8 marsi, dita ndërkombëtare e gruas, e njohur dhe si dita e nënës, ku përnder të kësaj dite organizohen dhe shumë aktivitetet e ndryshme. Me këtë rast, kryetari komunës të Tetovës, Bilal Kasami, së bashku me administratën komunale, kanë nëmbjellur lule para objektit të komunës dhe më pas në sheshin e qytetit. I tërë kjo aktivitet është organizuar përnder të festës e gruas 8 marsit. Dolem këtu bashk që të mbjellim trëndafila të cilat në mënyrë më simbolike përfaqësojnë edhe 8 marsin, por për dallim nga vitet e tjera, këtë vit ne mbollëm trëndafila që besojmë se do të jenë një pamje bukur për gjithë qytetin. Për dallim nga vitet e tjera kur kemi dhuruar trëndafila dhe ka qenë një urim vetëm për të punësuarat, nënat, gratë dhe motrat tona në komunën e Tetovës, sot këtë manifestim ju a dedikojmë të gjithë nënave, grave, motrave, të gjithë vajzave të komunës Tetovës dhe gjithë ata që vizitojnë Tetovën me një pamje shumë të bukur të qytetit tonë. Në bazë të dhënave zyrtare nga autoritetet e komunës së Tetovës, në këtë komunë ka gjithsej 348 të punësuar. Prej tyre 98 janë femra dhe 250 janë meshkuj. Thënë në përqindje, vetëm 29% janë femra. Në këtë komunë, qytetarët marrin shërbime kryesisht nga burrat me një përfaqësim prej 71%. Ajo që është si përcaktim edhe lior, sigurisht që do të respektohet. Ne kemi biseduar edhe për mundësinë që në kuadër të gjithë përfaqësimit të jetë edhe më shumë se ajo që është minimale ligjore 40%, por sigurisht që kjo mbetet të tregohet edhe në vepra. Sipas informacioneve, 30% e pozitave udhëheqëse të institucioneve nën kompetencë të pushtetit lokal në komunën e Tetovës drejtohen nga gratë. Në 12 shkolla fillore vetëm 4 femra janë në poste udhëheqëse ose 33%. Në 5 shkollat e mesme vetëm 2 femra janë në poste udhëheqëse ose 40% dhe në kopshtin Rinia ka një udhëheqëse femër.